Përshëndetje, shqipe, dhe mirë se erdhe te kjo video e re për gaming. Mirë se erdhe te kjo video dhe neve po luajmë këtë lojën Granny, po këtu më bosh edhe Granny, jena të lujt me çunën e xhaxhit, do hym tani në lojë, kena 1.4K, si që shifni këtu sipër, edhe ky ndoshta po Granny, po ta shohim se i kalon të kurthet për të na vrarë. Jo për të na vrarë, për të na lënë kështu, që të. Si të. Wow, bravo, daj! Po them. Oh. Edhe pastaj të rrim lojën në Emergency Hamburg. Hajde gaming. Okej. Hajde. Inshallah dalu. Muna ka mërë dalë. Besaj? Oh, për pak, besipe. Për pak, besipe, për pak. Ka, bro. Weapon key. Oh, bro, give me weapon key. Po ku duhet weapon key? Më jep. Po i ka briko. Se vetëm ti ti me e join up. E, shipe. Dhe pastaj do të. Hapu derë. What the fuck? Ha, ja kam bibi, o të mbikimi. O, më falni, më falni. Falni, shme. O, bro, këtu ka pasin dora. O, bro, ku si këtu e kom pas dorën? E kom pas pa, jes e kom pas. Po, hajde shpejt, o, bro, shpejt, shpejt, shpejt. Mos t'i kallzojnë shokut, bre. Kështu ti bëjmë si ti pranku që s'jam të botit. Jo, të ti save key. E di që po save. Dora. Hajde se na dua dora, po lejmë save key. Tuk, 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 tuk. Good job, good job, hec, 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 mirë. A kena kështu ku më zhef? Jo. Se bë, se bë, se bë gjan, se hym aty, inshallah më qefmi. Hajde, inshallah, inshallah, inshallah. Hajde, bre. Ku, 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 Granny, Granny, Granny. Të dua shumë. O, Granny, më zuni, më zuni, më zuni, pashara, më zuni. Më zuni, o, bro. Si bë gjë shqipe. Se prapë e shef Granny. Hajde, shqipe. Hajde shkojmë ke shopi. Hajde blejmë Granny-t. 1.4K. Mund të blej këtë banane, në mund t'ja fuc. Blej klët. Dhe blej këtë, lopatën. Syt. Dhe pëlqim bateri, o bo bo. Blej syt e kuq. Pyth. Këtë kam. Çap. Në 650 që mund të blejmë. Ta kishim le, unë të kishim ble. 1400, 1500 boka kjo, 1400, ti kishim ble këtë be shqipe? Sa është keq? Po, si bëgjo mirë jena. Hajde, shkojmë këtu shqipe, inventory, vejmë këto, e të kuq, vejmë këto, jo, këtë, këtë, bet. Shumë mirë në shqipe, dhe po nisim, oh, bro. What the fuck, bro? What is this? Inshallah po bëhem muna kësaj radhe be shqipe. Inshallah po bëhem muna kësaj radhe be shqipe, të lutem be. Muna të kam të bëhe be. Një herë më bëhe. Yes! O shoku jem be shqipe, 7 herë. Ka kon njëni ishte me 17 herë, që e kishte kry Granny-n. 17 herë që, jo që e kishte kry, po se di se a ka kry, po 17 herë ishte bo Granny, edhe i kishte gjujt gjithëve se kush do t'ishte aty më i forti. Edhe una ku tu hik, ato e kam bo kastile. Ec, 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 ec. O bro, si nuk e kapi, bre? Se edhe prapë unë kurthen. Si me gjo. I kanë disi. Hajde shqipe, i shkojmë ke kuzhina. Se po në mirë se kalova. Hajde, hajde të bes. I bona 800 pare. Vetëm shoku jem ka ngel. Hajde, shok. Ti shoku. Dhe marrë lë. What? Oh bro. A maroj apo më keni rrejt? O bro, dhe kjo vajza ka, bro. U haru më bukur, të ka kemi s'bo me ka. Ah. A si e 950, hajde shkojmë ke shopi. Blim brirët. Ose këtë. 950 fix. A të blejmë këtë të lemi? Ok, po e lem. Për aq. Hajde futmi. Ok. Good job. Inshallah po dalim për shqipe, please. Dhe shoku ka për dal për shqipe. Shoku ka për dal për shqipe. Shoku ka për dal për. Thash. Shoku ka për dal për shqipe. Dhe hajde t'ja nisma lojës. Let's go. Shohim, fillojmë. Para se do në 14 sekonda për të zgju. Jo, do e në më pak, se jam tek vetë. Strasigeri. Nuk është strasigeri, po hajde shumë i thajmë. Që duhet kë weapon key? Ah, yes. Hajde, come on, come on. Hajde, besha, s'po më del Granny. Amber. Çekiçi. Ku të gjejmë be shqipe në çekiçin? Që shemi sarës. Go, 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 go. Hajde, shofim be shqipe, hajde hypim ke shkallët. Po, be shqipe, po, 7 minuta, mund ta lej deri këtu videon. Nuk mund ta bëj dot. Harrova be shqipe. Granny, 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 Granny. Ka paskon ajo be shqipe. Granny, Granny, Granny. O, po. Ece shqipe, o shqipe, o, po. O, po. O, o shqipe. Ardhe shqipe. Yes, God. Yes. Yes, God. Yes, God. Hajde shqipe, shpejt, shpejt, shpejt. O, po, ka vu këto kurthet. Yes. Hajde, hajde. Bravo, be shqipe. Bravo. Që se ka pëlqyer kjo video, bëni like, subscribe, share, comment. Sa për t'ju rikujtu edhe të vëllojmë videon tjetër. Po shkoj të marr pak karikusin, be shqipe. Shkoj me marrim. Hajde. Po, jo më mu. Jo me to, jo me to. Mami. Hajde shqipe, hajde. Shpejt, kush e bo? Ah, ky djali. Ku. Sa herë ishte bo ai djali, sa harrova me pa, be shqipe. Si harrova, be. Po, sa po mboj kallak. Hajde, shpejt, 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 i shohim pa. Ha, që kam bo dumë, bro. O, sa llak po mboka. O, kuku. Çfarë duhet tu? Blo, bro. Sa blo. Në shqipe sa... Oh! Come on, bro. S'di ku o herë tash. Debil, bro, debil. Yes. Apo s'duhet që të ngeci momentet e duhura. Hop. Si e ka duhet jetë dora? Dora? Yes. Lem këtu ta maj men. S'kam shanë me del Granny. Granny 15. Po bro, më duket se shoku e le lojën. Po bro, po ai do të më tregoj ti çik më mirë se unë se di hiç, bë shqipe. A shkon më? O Granny, Granny. Bro. Yes, shyqyr. Shyqyr, se mos t'ishte hap, kishte nxonë. Hajde ikim. Ua, si jam be shqipe. I hiki Granny të më sekond. Po aty që më xuni nuk isha që t'i bosha be. Shtrësigere ngela tu nga tu be shqipe bes. Si po gjo? Po e lejna këtu në tavolinë, se na duhet. Ku na doli kjo be shqipe? Që se ju ka pëlqy kjo video, bëni like, subscribe, share, comment, edhe shihemi në videon e radhës. Ciao ciao. Dhe do vim prap loja me Granny.